mirë se keni ardhur, mirë se erdhët në FunDay. Shpresoj që jeni lezetshëm, ndjeni rehat dhe jeni mirë gjithë ju në shtëpi tuaj. Shpresoj mos keni bërë ndonjë sherr ditën e sotme dhe kjo respektivisht ta bëjt mërkurën pak jo më të preferuar. Unë jam me pak orë gjumë me thënë drejtën, po shpresoj që të mos duket kjo e fund apo duket. Besoj që jo, se kemi 2 kg make-up që hedhim për fytyra, që mos na duket dhe me kemi pa gjumë. Gjithsesi unë nga pjesa e dytë e ditës e marr veten disi dhe më vjen energjia atëherë ku gjithë ju shterojnë dhe ju hartohet energjia. Çuna si jeni? Mirë, njëri me syze me xhup, tjetri pa syze me krah të shkurtra, tjetri me xhup të hapur. I kemi këtu gjithë klimat e mundshme, gjithë temperaturat e mundshme. Një muhabet kisha me Sigën regjizori, si përfundimi, kemi ato strishat apo nuk i kemi? Se nuk u kuptova fare. Dhe me diskutuam ne, po okej, le t'i plasin strishat sensuale në fillim të FunDay. Duke u thënë kështu mirë se erdhe, duke u thënë që edhe të vini në gjitha rrjetet tona sociale, mua vjen shumë përqetur kur çon ty me syze. Po gjithsesi, nëse tras kështu pa dashjes time, mos ma vër. Ne më t'jemi bashkë në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, në website-in tv.al, kështu që mirë se të bëheni pjesë e jona. Mos harroni të votoni edhe sot edhe nesër përkatësisht ju keni kohë për të votuar për këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.al/top 10. Se pas nesër do të numërojmë votat tuaj dhe vendosim nga vendi 10 tek vendi i parë kush janë 10 këngët më të mira shqiptare. Sikundër të dielën e takojmë në mëngjesin e së dielës në 10 të mëngjesit në In Radio 105.7. Pash edhe unë ndeshjen mbrëmësh, jo do ju duket të çuditshme, po e pash atë nga fundi pasi kishte bërë një 3 gola Juventus edhe kishte nga këto ftyrat në për lokalin që po qita ndeshjen, ca të mërzitur, ca me nerva, ca të qeshur, domethënë nuk dija me këtë bëhesha. Kur shifja këto 2 tipologjitë të tifozëve, gjithsesi ju nuk jam fare fan se futbolli dhe mezi për këta që të shkojnë. Numëroja minutat, edhe 10 minuta, edhe 4 minuta dhe mbaron, edhe 2 minuta dhe mbaron. Do të flasim sot në FunDay, sigurisht do të bëjmë një vendosje tani më, ne përgjithsisht tentëve flisni për filmat e rinj që vinë në Cineplexx, po ta flasim sot këtë të fundit. Do të ketë shumë filma të këndshëm, do na i tregoj Ingrid pak më vonë kush do të jenë filmat më të mirë të javës që do të shfaqen në kinema. Të flasim për Life is Better with Friends, do të flasim për Chet Faker, që është shumë i njohur ditët e fundit paktën, po kush është ky personazh. Është një rikthim i këndshëm i Jennifer Hudson, Remember Me, është një luftë midis The Weeknd dhe Justin Bieber që do ta diskutojmë këtu për çfarë bëhet fjalë konkretisht. Do të flasim për 4 shenjat e horoskopit që janë lider të lindur, domethënë vlen të jenë lider kështu në profesionin e tyre, dhe do të flasim për baballarët më seksi edhe më simpatik të showbiz shqiptar. 5 për të cilëve ne kemi zgjedhur të sillen pak më vonë edhe me foto. Mua realisht më të marrë shumë malli për këtë zonë Ocean Drive, që të dëgjojmë bashkë të filluam. Sa është data sot? 11 më duket, ë? 12, wow, që kam një ditë përpones në jetën time. Gjithsesi, gëzuar kushdo që feston të vije në këtë datë të këndshme. Apo jo vetëm kaq, jo vetëm ditën tuaj, po ditën e personazhit famshëm që ju e adhuroni këtë fund, apo një personi tuaj të zemrës, keni një përvjetor, festoni në një datë, datën e ndarjes. Rëndësi ka që të keni një motiv për të festuar, për të qojme dhe unë këmë se nuk e di qa pas kam sot që pas kam marrë kështu seriozisht edhe isha ullur shumë e qejet aty. Gjithsesi, gëzuar kushdo që feston njerë dhe 100% ato së të mos për follower që na ndjekin edhe që bëhen shpesher pjesë e jona, edhe duke na parë në televizor, apo duke na ndjekur në rrjetet tona sociale, apo dhe në YouTube e kështu më radhë. Theni, janë edhe personazhet famshëm që festojnë. Shumë nga ju e mbajmë mend ne kemi sjellë edhe këngë edhe produksione ndryshme të bandës interesante amerikane Panic! At the Disco, sot feston vokalisti i kësaj bande, Brandon, për 30 vjeç, kështu që gëzuar për Brandon. Jessie James Dicker është 29 vjeç, është këngëtare e njohur amerikane, më shumë ti ka lëvruar muzikën country, por çka se ja ka dalë mjaft mirë edhe në zhanre të tjerë muzikore si muzikën pop, ku vlen të këtohet është përqyrës tepërmi nga fansët. Jennifer Morrison, sot 38 vjeç, aktore e njohur amerikane që më shumë ti është bërë e njohur për filmin Once Upon a Time. E ka dhe kjo këto ditën më speciale të vitit, do marri urime, do portvele, do llastohet, do marri dhurata, do qirasi shoqërinë e kështu me radhë. Gëzuar kushdo që feston, do të shkojmë tani tek Panic! At the Disco. Po
Po shifet sa foto shumë bukura që kishte postuar Suada Sherifi me bebi në vogël në Instagram, që mund të shkoni të shqipnisësh nga të paktat foto që poston me vajzën e bukur. Okej, nga një gjë shumë e bukur do kalojmë që nuk është kaq e bukur, po pa diskutim. Ndër gjëra që po diskutohet shumë ditët e fundit është edhe ajo lufta e heshtur deri diku midis The Weeknd edhe Justin Bieber. Që të dy nuk e preferojnë shumë njëri tjetrin në muzikë, është më se e ditur edhe kemi kuptuar tani më, po ndodh që nuk e dashkan ndaj shumë. Prej syzet e ke këto. Ndodh gjithashtu që të kenë një tjetër problem tani më, mall sheri në rasti konkret sa shëndosh dikra me të bluzën më çuna. Është Selena Gomez që ne gjithë e njohim si dashurinë e madhe të Justin Bieber, apo respektivisht edhe për Selena nga qenë Justin Bieber, paska se tjetër gjë tregojnë fotot e shumta dhe udhëtimet në mbar botën që bën kjo e fundit me The Weeknd. Kjo është një arsye më shumë që Justin Bieber ta urrejë The Weeknd dhe ne kemi parë shumë video ku ai normalisht ngacmon batuta edhe ofendon edhe thotë që ai është këngëtar, këngët që bën ai çengën, që bën ai, e të tjerë. Gjithsesi betejë e radhës midis këtyre dy personazheve një gjë se sigurt nuk e duan fare njëri tjetrin, nuk e di a ndjekin vallë për Instagramëra, nuk besoj, s'ma dëmendja. Në rast se e kanë ndjekur e kanë hequr tani më. Së fundmi do të jenë në garë për artistin më të mirë të vitit në Billboard Music Awards, që do të mbahet në 21 maj. Që do shohim kush do ta fitojë këtë betejë, duke marrë parasysh faktin që The Weeknd është në avantazh se ka fituar diçka që rrallë mund të ta japi një trofe, që është dashuria e Selena Gomez. Kështu që kjo gjë na ka vënë në merak të madh në të drejtën. Edhe nuk e di si do na zej gjumi, gjithsesi. Si ka punën me Justin Bieber apo me këto tjetër është çështje që ne nuk na intereson, të paktën jo dhe aq sa i takon muzikës që The Weeknd ka bërë dhe ky album i fundit i tij Starboy nuk ka marrë edhe një kritik negative. Një ndër produksionet e këtij albumi në bashkëpunim me Daft Punk si tani. Ingrid, sot nuk vendosëm The Weeknd, po të dashurën e ti. Jemi brenda për... Se kjo dash projekti nuk mund të qenë. Vërtet. E di që kam bërë gjithë pasër The Weeknd nuk e duan Selena. Nëse kam parë në rrethin tim shoqëror. Po, me sa duket. Gabim ka bërë. Duhet a lërë. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta, të mërkurën kësaj radhe. Po pra. Me një ndryshim në plan. Edhe të tjera po kështu do jetë. Po, kështu, sepse mendoj që na duhet pak kohë më përpara për të folur për filmat dhe pastaj të dalin filmat. Tamam. Kemi pak kohë për të marrë vendime. Prandaj. Okej. Që i bie nesër dalin filmat. Që kemi gjithë tonë e botë për t'i menduar këtë zgjedhje për të marrë. Neve i paraqesim sot edhe ndërkohë e lëm publikun që ta mendojë, të marrë vendimet e veta se çfarë do të shikojë dhe çfarë jo, dhe pastaj të paraqitet në kinema. Apo jo? Mirë se ka kështu. Vallai. Ska. Okej, unë jam gati. Atëherë, edhe unë jam gati. Kjo java për mua është pikërisht si filmi që vjen këtë javë, Fast and Furious. Po. Është një javë që neve me zor po e prisnim në fakt. Filmi është hapur, domethënë ka pas një premier në New York për herë të parë javën e kaluar dhe filmi zyrtarisht del të premten në Amerikë, por ne jemi me fat dhe sillim gjithmonë një ditë më përpara. Sepse neve i hapim filmat ditën e kështu që jemi në avantazh te kjo pjesë. Kështu që të gjithë fansat e Fast and Furiousit e shikojnë nesër dhe janë shumë vërtet. Do e shikojnë nesër filmin. Dhe thash, kjo javë vërtet ka qenë e tillë për të gjithë ne, sepse përveç se kemi pasur shumë rezervime, shumë mesazhe, shumë blerje biletash, të gjithë fansat janë shumë jo një, dy. Edhe shumë të tjera janë pothuajse në atë limitin e rezervimeve dhe shitjeve, prandaj nesër do jetë një ditë fantastike. Vërtet unë pres që të gjithë fansat të jenë atje ditën e parë të premierës dhe jam vërtet e surprizuar duke parë se sa shumë fansa ka ky film dhe se sa shumë mirë pritet. Në fakt, këtu do bëj spoiler, neve dje bëm provën teknike të filmit dhe e pa. Filmi është i jashtëzakonshëm. Në vërtet? Po. Është fantastik. Unë jo gjithmonë jam fanse e filmave aksion, sepse ndonjëherë kanë tendencë që të egzagjerojnë disa gjëra. Sigurisht ka egzagjerime, se në fundit është fiction, por është fantastik. Ka aksion, ka adrenalin, ka show, vërtet show. Është i jashtëzakonshëm. Filmi më ka pëlqyer shumë. Ka disa momente emocionale ku i bëhet referent Paul Walkerit, Brianit, kështu që ajo pjesë është gjithmonë
ose të prek pak si do që tjetë puna. Megjithatë unë pëlqeva shumë filmin, ashtu sikurse janë po tani. Fatma duhet bënim prova teknike detyrimisht. Si ta nxirnem të papërgatitur. Prandaj domethënë vërtet filmi është fantastik. Neve nesër kemi Men's Night, si gjithmonë, siç kemi Ladies Night, e kemi thënë gjithmonë, por nesër kemi Men's Night me dhurata të jashtëzakonshme, me surpriza, me pije, ushqim, DJ, samples për të provuar disa dhurata që do jepen brenda në sallë. Gjithmonë, si gjithmonë, po ndoshta edhe më tepër kësaj radhe me qenë se filmi është i jashtëzakonshëm. Por nuk e kemi lënë me kaq. Kemi dashur që të shkojmë edhe pak më tutje. Të premten gjithashtu do bëjmë një organizim. Ky është i pari, e para herë që ne bëjmë. Madje di që kemi media partner edhe Inin, kështu që do jeni atje dhe me siguri do bëjmë ndoshta disa filmime dhe me siguri do dali shumë bukur, sepse për herë të parë kemi bërë një organizim bashkë me Tv Albania, që është një grupim fantastik me djemë që janë shumë të apasionuar pas makinave dhe ata bëjnë këto modifikimet. Dhe do jenë rreth 30 makina që ne do t'i ekspozojmë atje, si një mini show me makina që jo vetëm janë të modifikuar dhe janë shumë të bukura, por janë edhe një pjesë e tyre janë edhe featured në film, janë në film në fakt. Jo ato, sigurisht, po. Janë si ato në film. Edhe i filmëtur në gjithë atëherë. Jo, se në film ka dhe në ndetëse, po ne nuk i kemi ato, kështu që. Atë Ferrari portokalli, atë është Lamborghini. Lamborghini, është një Lamborghini. O, qësë ka atje, një Bentley, një Lamborghini, në ndetëse, misile, gjërat të çuditshme. Shumë ignorante nga makinat dhe shumë atë filmi kështu, nuk i pres të pjesë. Po shiko, ai filmi edhe kur nuk je shumë fan se makinave, është shumë i bukur sepse ti e përjeton dhe ato janë makina të bukura edhe pa qenë fans. Po kur edhe i njeh pasaj, kështu po diskutoja edhe me atë djalin e Speedhunters, po i thoja që ju do ta pëlqeni shumë sepse kur edhe i njeh makinat është akoma më e bukur sepse kishte ca pjesë ku përplasën dy makina me njëra tjetrën, po jo ball më ball, domethënë ato ngrihen në ajër dhe përplasën me njëra tjetrën. Kësaj gjëra të jashtëzakonshme janë kësaj radhe kanë bërë një çuditshme vepër. Po. Vin Diesel është fantastik, Jason Statham si gjithmonë. Kjo Charlize Theron është fantastike kësaj radhe, e keqe, shumë e keqe, Më vërtet? Shumë e vajzë e bukur. Fantastike. Jo, një rol i jashtëzakonshëm i saj. Edhe po thoja që do bëjmë këtë show në vogël të makinave, ditën e premte nga ora 6 deri në orën 8, ku të gjithë ata që do kenë rezervuar për të parë filmin, do ishte mirë që të kalonin pak të hyrja i gjelbër në tek edhe për të parë ato makinat, sepse me siguri do bëhet shumë bukur. Ne do kemi edhe DJ, muzikë, do ketë një farë organizimi, nuk do ketë gara shpejtësie, se nuk duam të vendosim në rrezik. Jo, po edhe nuk duam të vendosim në rrezik mbarvajtjen e qendrës. Kështu që mendoj që do jetë një enjte dhe një premte shumë interesante. Definitivisht. Wow, sa shumë! Na i të shkëputemi definitivisht pas pak dhe rrasat gjëra tjera jam e bindur. Se ne po vazhdojmë dhe po flisim për nëndecët edhe helikopterat e Fast and Furious, Fate of Furious dhe këto emrat që kanë. Po tani? Tani, do vazhdoj pak prap të tregoj për edhe diçka tjetër që do bëjmë për Fast and Furious, është interesante. Është njëkohësisht me të gjitha eventet e tjera që ne kemi hapur edhe një mini konkurs të vogël, që e kemi quajtur Pimp My Ride, si emisioni dikurshëm i MTV-s. Kemi dashur që fansat e makinave gjatë periudhës që Fast and Furious është një lajm, le të themi, të postojnë fotot e makinave të tyre me një histori shumë të shkurtër. Duam të bëjmë një kompeticion të tillë dhe ai që do fitojë, që do marrë më shumë likes, që do bëjmë më shumë share dhe gjithë këto suksesin në rrjet, le të themi, do japim disa çmime interesante që do jenë pikërisht këto tuning për makinën. Janë 3 dhurata të ndryshme nga 3 sponsorat të ndryshëm dhe konkursi praktikisht shumë i thjeshtë. Për gjithë fansat e makinave mjafton të postojnë një fotografi të makinës tyre duke treguar një histori shumë të shkurtër me të. Në faqen tonë ose në faqet e tyre, po mjaftojnë që t'jenë public. Ne në fund të një afati që e kemi përcaktuar, që është 21 prilli, ne do shpallim 3 fituese në bazë të likes. Prandaj, të gjithë miqt që janë fansat makinave, fansat Fast and Furiosit dhe fansat Cineplexxit të ndjekin rregulloren që ne kemi publikuar në faqen tonë në Facebook. Nuk i bëjmë shumë shpesh këto, por mendoj që është rasti për këtë film të veçantë për ta bërë.
Pastaj, sigurisht në Cineplexx vazhdojnë t'jenë edhe filmat e tjerë, se më pyesin që ose s'ka si film tjetër gjatë kësaj periudhe. Jo, ka dhe filmat e tjerë, ne kemi vazhdojmë të gjitha shfaqjet e tjera, ndoshta me orare më pak, më të reduktuara, nëse më përpara kanë qenë 4-5, tani ka nga një shfaqje për filmat e tjerë, duke qenë se të paktën gjatë fundjavës jam e bindur që teksti dhe filmi që të gjithë do duan të shikojnë është Fast and Furious. Por kemi edhe një film tjetër shumë simpatik, që është Boss Baby. Erdi Boss Baby? Erdi vjen pikërisht nesër në të njëjtën datë me Fast and Furious. Është kaq i lezetshëm sa nuk e ke ide. Dhe për këtë arsye gjatë fundjavës jam e bindur që do ketë interes edhe për Boss Baby, aq më tepër që neve kemi edhe paketën e familjes tashmë, e cila ka një çmim shumë të mirë, që shkon gati 330 lekë për familjet të përbëra nga 3 ose 4 veta, që marrin kolektivisht një bilet, domethënë një hyrje në kinema për atë gjithë del nga një bilet, çmimi shkon deri 330, është çmimi më i ulët ndonjëherë. Por sigurisht kjo për filma 2D, pastaj për filma 3D kemi matricat tona, por prapë është çmimi më i mirë që mund gjej ndonjëherë për të gjithë familjen. Definitivisht ne për kinema sidomos. Plus që kemi edhe goglushët, kemi disa filma për më të vegjëlit, kështu që jam e bindur. Megjithëse Boss Baby nuk më pëlqeva shumë pavarësisht. Ka përshtypjen zotar këtë grupë pëlqen. Pikërisht prandaj po them, kështu që janë disa filma që pavarësisht, e them gjithmonë, pavarësisht se janë për të vegjëlit, janë shumë të lezetshëm për të gjithë ata për ne. Kishte ca batutat e Boss Baby që është me vërtet. Okej, u vendosa se do vi tash ose pas Fate of the Furious duhet çfarë Boss Baby. Faleminderit shumë që ishe edhe ti. Tani më të mërkurave. Të mërkurave, po. Edhe punë të mbara ndej. Faleminderit, do kem nevojë. Po flisnim si portret dosha të humorit sot, po flisnim për shakan më të bukur që keni bërë dikujt, po që mund të rahim bërë, rëndësi ka që të përmundim në shakat lezetshme dhe të këndshme që keni dëgjuar apo kohët e fundit apo edhe më herë. Gjithsesi, përpara se ne të lexojmë komentet që keni bërë në Facebook-in Tv Albania, bëni mirë të na bëni gjithkohës komentat, edhe të bëni pjesë jona, jo vetëm në Facebook, por edhe në Instagram, edhe në Twitter, edhe në kanalin tonë YouTube Tv Albania, po edhe në sajtin tonë tv.al ku mund të votoni dhe këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.al/top 10. Të premten e sillim charti muzikor të javës nga vendi 10 tek vendi i parë, këngët më të mira dhe më të bukura dhe më të suksesshme të kësaj jave. Një falënderim shumë i madh, plot me dashuri vjen për gjithë ato followers që gjejnë kohën, dëshirën, fjalit, komplimentet për të na shkruar në Facebook. Mos harroni që edhe sot në 17:00 ne po njëjtë postojmë një pyetje në Facebook-in Tv Albania, atë statusin e FunDay. Përgjigjet tuaja pastaj ose ndryshe komentet tuaja i lexojmë të nesërmen pas se po këtu në FunDay. Tani, shakaja që keni bërë kohët e fundit, më që sharake e mundshme, që të qeshim pak edhe ne, nisim i lexojmë kështu. Floj Haxholli thot shakaja më e bukur më ka ndodhur për 1 prill kur i thash një shoku shiko se po zihen 2 burra tullaç prej floku. Kjo është çka me tullaçët të njerë. Mariana thot haj Fatmush, për sa i përket temës, unë në fakt nuk bëj asnjë shaka me njerëzit, se jam tip shumë serioz, dhe s'më pëlqen fare shaka. Wow, sa shkurt më e ke prerë. Lin i Niksi. Barcelona do të përmbysë rezultatin. Wow, kjo ishte ironi shumë e lezetshme. Drejtjeta, nuk e di, nuk kujtohet se jam person që bëj shumë shaka. Eni Dona do gjithashtu nuk kujtohet, more, s'kishit kohë t'ju kujtosh ndaj shakatet na e shkruanit. Flori thot, shakaja më qesharake nuk e di ka shumë, kur i thash shoqes time të ka fiksimi që unë u befasu, po në të vërtetë ka i thash unë që është gënjeshtër dhe asaj ngriu zemra. Gjurnav. Deri thot ka shumë, Hadli thot nuk jam tipi shakave, më pëlqen të jem serioze. Po ç'është kjo, nuk është gjurnav të jeni serioz, me qeshura të zgjat jetën, ka gjë më të bukur se të qeshësh, e të bësh gallata dhe në momentin që ti bën shaka, asnjë minutë nuk je pa thojë se non stop do flasësh për këto shaka, kështu që bëni sa më shumë gallata me jetën tuaj dhe merrni gjërat me sportivitet. Do të kalojmë tani tek një personazh që ka realisht këngë shumë bukura, për të mësuar pastaj që ka një zëmë vërtet shumë bukur. Më të famshme të Melanie Fiona janë Give It To Me Right apo Monday Morning, po një këngëtare, ka? Po çka se unë i preferoj një këngë që nuk është kaq e famshme sa këto, është Fore e jem, një baladë që unë vdes fare, ne do të fillim tani Give It To Me Right.
Për ditën e sotme, do ju njoftojmë kështu, do t'ju njohim ndryshe, me shenjat e horoskopit 4 që janë lider më të mirë që mund të keni parë ndonjëherë dhe si shprehja born to be leader, për këto shenja e kemi konkretisht fjalët e këto janë ato shenja që kanë lidur për qenë, për të bërë këtë boss life, siç e shohim shpeshherë të reklamuar nëpër Instagram, e nëpër rrjetet sociale. Shkurtimisht, 4 shenjat e horoskopit që janë liderat më të mirë që mund të keni parë janë dashri e pare punës, që nuk ma merrte mendja me thënë drejtën, sepse është një person me cilën mund të flasësh kollaj edhe për aq pak sa mund ta kesh njohur. Demi është një lider special, sa ndërtuar miqësinë me përgjegjësinë. Luani është një lider i lindur, sepse ka ato të parin autoritar dhe fillimisht e bën kështu lider. Dhe së fundmi fare është Briciapi, ka një kontroll të mahnitshëm në çdo gjë dhe kjo e bën lider shumë të mirë. Tani meqense nuk është akrepi, mos e lexoni fare këtë studimin kur dalin në tv.al ku keni këtë shumë studime të tjera apo informacione lifestyle apo dhe lajme për showbizin shqiptar, për atë të huaj apo gjithçka tjetër, mjafton që të bëni një shëtitje në tv.al. Do të ndalojmë tani tek një tjetër këngë që të dy personazhet që kanë bashkëpunuar për cilën të produksion janë bërë të njohur definitivisht me këtë këngën, e cila suksesin e parë ndeshin në radio, pastaj erdhi edhe në ekrane apo në TV, sikundër e themi ndryshe, me një klip shumë çuditshëm, por një këngë shumë pozitive dhe nga ato fiksuese që ne i quajmë ndryshe. You Don't Know Me nga Jack Jones dhe Rye. Was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low for a faded fuck. Dëgjova kështu një On some faded love. Shit, what the fuck you complaining for? Tulem, parakalimin, okej, hajde. Po thoja, çora të zeza sa kish duken mordiar. Ti kishim freu një çiket. Okej. Dëgjova Rihanna sa të versionin live Love on the Brain edhe ishte wow, domethënë s'pam vërtet më se drejtën unë kisha gjykuar as për faktin që thoya se nuk di të këndoj aq mirë live, po bravo Rihanna, më fal që të kam gjykuar. Tani do të shkojmë tek një tjetër artiste që shpeshherë flitet, por mos shumicën e kohës flitet për vokalin interesant që ajo ka. Edhe është këngëtar që kohët e fundit Hot of the Day ose këngët e nxehta që ne kemi sjellë në FunDay, se unë s'rri asnjëherë këtu gjithmonë tek ky tapeti, nuk e di pse. Këtu mbien drita shumë keq, nuk duroj dot. Gjithsesi, kohët e fundit çdo Hot of the Day që ne kemi sjell, ka pasur në fokus artistë që janë rikthyer në tregun muzikor, që për një farë kohe kanë munguar, kështu që kjo nuk është gjë e mirë. Edhe e radhës është kjo kategori. Po flasim kështu për një personazh për një vokal shumë të rëndësishëm që është Jennifer Hudson, e cila pas 2 vitesh eksakt është rikthyer sërish në treg, dhe kësaj herë vjen me një baladë të bukur, me nota normalisht nga ato që kap Jennifer Hudson, edhe shumë e ndjerë mbi të gjitha. Titulli së cilës është Remember Me. Tani, vlen të teksohet që rikthimi i saj nuk ishte kaq i jashtëzakonshëm dhe kaq wow sa mund të ishte përitur. Për vetë faktin se nuk janë kursyer pak në klikime njerëzit edhe media nuk është fokusuar shumë në rikthimin apo në mungesën 2 vjeçare që Jennifer Hudson ka bërë, edhe kjo e fundit ka bërë që të irritohen fansat duke folur edhe duke shkruar madje të mërzitur deri diku për degradimin e muzikës, sikundër ato e quajnë, për vetë faktin se nuk vlerësohet rikthimi i një artisti të vërtet, po merremi me veshje dhe me zhveshje. Domethënë këtë halle nuk e kemi vetëm ne, po ta shohim. Singulli sigurisht i përket rrymës R&B soul, është kënga debutuese e albumit dhe në këtë album kanë punuar artistë shumë të mëdhenj, siç është kantautori Alicia Keys, siç është Neo, R. Kelly dhe Ryan Tedder, ky fundit është vokalisti i One Republic, kështu që vlen të thojë, duke qenë se kanë punuar artistë me vërtet të mirë të muzikës, pa diskutim do të ketë këngë shumë bukur, një ndërton ne sjellim tani Remember Me. Feeling jaded up. Tamam për këtë personazhin që bën deri diku muzikë shumë interesante dhe të këndshme që të tingëllon kështu ndryshe nga ato çfarë ne dëgjojmë non stop, do të flasim tani. Do flasim mirë dhe bukur dhe pastër, do ndajmë detaje për këtë djalosh, duke nisur nga emri i pasaportës edhe okej. Se më fal, a mund të rahatun? Gjëra më e fundit të bosh më intereson është të dukem bukur kur s'jam, domethënë mund të ri rahat të lutem, se kjo është ideja dhe arsyeja pse ne bëjmë një FunDay, që të gjithë ju të rini rahat me atë që ndjeni dhe jeni, s'është nevoja të bëjmë filtra francez tipit kështu. Fare. Tani do flasim për Chet Faker, cilin e kemi njohur shumë me hitin Gold, do ta sim tani me foto dhe kush është djaloshin fjalë. Është kantautor për nga origjina australiane dhe shumë njohur madje, emri i tij vërtet është Nick Murphy, prodhimet e tij muzikore
janë shumë të veçanta dhe gjithmonë marrin kritika tepër pozitive, dhe që është simpatik një po ta shohësh kështu. Në 2012 hodhin treg albumin e tij të parë Thinking in Textures, po atë vit fitoi çmimin artisti i vitit, artisti më i mirë i ri i vitit, më pas debutoi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është ajo ëndra amerikane që kanë shumica e kështu me radhë. Dhe vlen të këtohet që i shpërqyrës të tepër mi coveri i këngës që i ka bërë një ndër këngët e Backstreet Boys, është vetëm 28 vjeç, dhe nëse ne flasim me kështu referenca muzikore të rëndësishme dhe me kësi intelektual, rryma në cilin lëvron është elektronik, down tempo, soul music, trip hop, e sërë muzika është të tjera që ne nuk na qëllon t'i dëgjojmë kështu in ordinary way apo më shpesh edhe më shumë. Do ta sillim tani me këngën që definitivisht e ka bërë shumë sukses, me Gold. Are we crazy? Ndodhë për shembull që nuk merrem me vesh fare, ndodhë të dy. A i thot tjetër gjë, unë kuptoj tjetër gjë dhe futimi dakord me atë çfarë themi se nuk kuptohemi, kjo është gjë e mirë. Se po kuptojmë mbase si jemi në mënyrë kështu që s'kuptojmë. Tani hajde gjeje ku jemi tani o çuna. Gjithsesi, jemi tek një insert shumë e këndshëm që vjen çdo të mërkur tani më, është bërë kështu si praktik pune pothuajse, edhe si një gjë e zakonshme që çdo të mërkur ne sillim Life is better with friends, ose ndryshe po ta shqipërojmë, se shqipja është shumë e bukur për të futur kështu fjalë angleze. Si bie më shqip. Jeta është shumë e bukur me miqtë, sidomos kur bëhet fjalë për miqtë. Sidomos kur bëhet fjalë për miqtë me 4 putra. Konkretisht është Redi ai që ka përgatitur një insert në Fokus ka kafshët, dhe në ditën e sotme flasim ndryshe për karakteristikat e maceve në bazë të shenjës së horoskopit, kështu që i hedhim një shumë insert. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Life is better with friends. Sot kam zgjedhur një temë paksa, as vetë se besoja që zgjodha këtë temë, por e zgjodha se më duket lezetshme, temë të drejtën, edhe nuk e dija që mund të ekzistonte diçka e tillë. Por me sa duket paska horoskop edhe për macet. E dini ju këtë gjë? Unë për vete jo, e mora vesh kohët e fundit dhe thash ta ndaja me një herë me ju. Dhe me sa duket edhe macet ndahen në mënyra të ndryshme në bazë të karakteristikave që kanë nga shenja e tyre të horoskopit në varësi kur kanë lindur. Dhe ndarja e shenjave është njësoj si me datat që mund të keni lindur dhe ju. Kështu që pa humbur kohë, le të zbulojmë se cilat janë karakteristikat e shenjave të horoskopit për macen tuaj. Dashi. Macet dash janë aktive dhe adhurojnë të nxjerrin natyrën e tyre të predatorit me gjithë energjinë që kanë. Me natyrën agresive, macet dash nuk para kanë dëshirë të përkthelen, por e tregojnë dashurinë e tyre me dhurata të vogla, të cilat i kanë vrarë vetëm për ty. Duke i dhënë më shumë vëmendje dhe lojë, ato do ulen në prërin tuaj dhe së bashku mund të praktikoni çik magji të zezë. Demi. Macet deme kanë mendjen vetëm për ushqimin, do hanë çdo copës të vogël të ushqimit të tyre dhe pasi të kenë mbaruar do vinë të luten dhe për ushqimin tënd. Kur macet deme kanë barkun plot, do vinë për të përkëdhelur me një kohë shumë të zgjatur dhe ajo mund të shkojë edhe me orë të tëra. Përkëdheleni barkun e tyre të mbushur plot pasi do ju dashurojnë. Binjakët. Nëse mendoni se e keni një mace të vetme, e keni shumë gabim, pasi macet e binjakëve kanë dy personalitete të ndryshme në mos më shumë. Ndoshta prandaj dhe macet kanë një reputacion të çuditshëm, pasi shumica e maceve janë binjak dhe në pranverë është periudha që ka më shumë lindje. Këto mace kanë një repertor të gjerë mjaullimash dhe dinë shumë mirë të komunikojnë nevojat e tyre nëpërmjet tyre. Aktive, kurioze dhe të djallëzuara, mos u habisni nëse macet binjake do ju vjedhin sendet tuaja me vlerë dhe të bëjnë sikur nuk ka ndodhur asgjë. Gaforja. Nëse keni dëgjuar ndonjëherë për macet të trembura, me siguri kanë qenë duke folur për felinët e ndjeshëm gafore. Të ëmbla, të qeta dhe dashamirëse, këto mace kanë nevojë për një ambient të qetë, pasi zhurmat i shqetësojnë shumë. Macet gafore janë shumë protektive ndaj familjes së tyre dhe do t'ju ndjekin kudo nëpër shtëpi, duke kërkuar që t'i përkëdhelni. Nëse nuk arrin dot t'i gjesh nëpër shtëpi, me siguri janë duke u fshehur poshtë krevatit ose në dollap për pak qetësi.
Luani, macet luan, ashtu si dhe njerëzit, janë ato që kërkojnë më shumë vëmendje dhe duhet të lahen me dashuri dhe lodra ose përndryshe vuajnë pasojat. Të jetosh me një mace luan është tepër dramatike. Ato do të hidhen nëpër shtëpi për të kërkuar vëmendje dhe pjesën tjetër të kohës do jenë duke pritur që ti shkosh nga mbrapa dhe ti trajtosh si një mbret ose si një mbretëresh. Nëse nuk i jepni vëmendjen e merituar, ato do të ndëshkojnë duke urinuar në krevat ose duke gërvishur divanin e ri. Bëni kujdes. Virgjëresha. Macet në zelije kanë shumë mundësi të jenë virgjëresha dhe i gjeni veten duke u përpjekur të shkoni pas avazit gjatë gjithë kohës. Nëse nuk e bëni atë, ato do qajnë, firshëllejnë dhe kafshojnë për të treguar që nuk janë të kënaqura. Në fakt nuk është i vështirë t'i kënaqësh, mjafton t'i bleni ushqimin e preferuar dhe të mbani kutinë e rërës dhe tasat e tyre sa më të pastër. Ato e shpërblejnë këtë duke bërë të njëjtën gjë, pasi nuk e kanë qef pislikun. Kështu që nëse doni një shtëpi të pastër, macet virgjëresha janë ato që ju duhen. Peshore. Të zotuara nga Venusi, planeti i bukurisë, macet peshore kanë sytë më të bukur dhe pellushin më të butë. Ato harxojnë shumë kohë duke kujdesur për veten e tyre dhe akoma më shumë kohë duke socializuar. Por një mace peshore nuk mund të rri vetëm, kështu që bëni mirë të merrni edhe një mace tjetër që t'i bëjë shoqëri. Me macet binjak shkojnë më shumë. Gjithashtu ftoni sa më shumë njerëz në shtëpi, pasi ajo do të dojë t'i takojë të gjithë dhe do të dojë akoma më shumë vëmendjen e tyre. Akrepi. I keni parasysh macet e Halloweenit, që ndjekin shtrigat nga mbrapa dhe i bëjnë vetëm prapësi. Ato janë macet akrep. Këto janë macet më të paparashikueshme pasi mund të tregojnë shumë të dashura në një moment dhe në tjetrin të kafshojnë pa e kuptuar kur pse. Ato e kanë shumë qef të fshihen kur i thrasin, po aq sa kanë qef të fshehin çelësat e shtëpisë që mos të ikësh kurrë dhe t'i lësh vetëm. Shigjetari. I keni parasysh macet që zhduken për ditë të tëra dhe papritur kthehen në një gjendje të tmerrshme? Po këto janë macet aventuriere shigjetar, që kërkojnë gjithmonë emocione të forta. Ato adhurojnë të enden dhe të eksplorojnë, edhe nëse i vënë në rrezik. Nëse i gjeni një vend jashtë të sigurt, do të bëni të mirë, pasi këto mace nuk dinë se çfarë është frika. Gjithashtu, ndihmoni dhe të mbani shtëpinë pastër, pasi maca shigjetar hedh çdo gjë dhe bën vetëm rrëmuj. Bricjapi. Macet bricjap e dinë se kush komandon. Të turpshme dhe serioze, ato tregojnë shumë devotshmëri ndaj të Zotit dhe duan të njëjtën gjë në këmbim. Gjithashtu nuk e pranojnë jo si përgjigje. Nëse keni lënë jashtë dhomës së gjumit dhe ato duan të hyjnë, do të bëjnë çfarë do llojin zhurmë derisa të plotësoni kërkesën e tyre. Ujori. Keni një mace të paparashikueshme? E keni parasysh një nga ato topat e leshit që gjithmonë ngec diku ose ka një shije të çuditshme për ushqimin që asnjë mace tjetër nuk e ka? Po me siguri keni një mace ujor që sensin e aventurës e ka të kombinuar nga inteligjenca, pavarësia dhe paqëndrueshmëria. Ato nuk e durojnë dot të mos bëjnë asgjë, kështu që duhet t'i jepni diçka që të merret. Përndryshe, kur ishte atyre natyrale, do t'i çojë drejt e lashave. E keni parasysh çfarë thon për macet dhe kuriozitetin? Përpiquni të mësoni disa komandat. Edhe pse thuhet që macet nuk mësojnë si qend, do të ishte e kundërta nëse macet do të ishin të gjitha ujor. Peshqit. Macja që kushdo do e donte. Të dashura dhe të lumtura, macet peshk kanë një ndikim qetësues në të gjithë shtëpinë. Nuk kanë nevojë për shumë vëmendje pasi bota e tyre brendshme i kënaq gjatë gjithë kohës dhe adhurojnë gjumin pasi mund të ndjekin minjtë e të gjithë botës në ëndra. Macet peshk janë shumë intuitive. Nëse keni kaluar një ditë të keqe, ato do të kujtesen për ju dhe do vinë menjëherë që t'ju japin sa më shumë dashuri derisa të ndiheni më mirë. Pra këto ishin karakteristikat e secilës prej shenjave të horoskopit për macet. Zbuloni kur e ka ditëlindjen maceja juaj që t'i afishoni një nga shenjat e horoskopit, ose nëse nuk e dini kur është ditëlindja, vetëm nga këto karakteristika mund ta keni parasysh. Të thëna të gjitha këto, ne do të shihemi sërish javës tjetër.
Okej, kemi një top 5 sot, shumë interesant. Janë 5 djemë të showbiz-it, gjithë secilin profesionin të shumë suksesshëm dhe të dashur dhe kanë krijuar atë bazën e qëndrueshme të fansave, ama kanë një të përbashkët këto personazhe. Janë bërë secili bab, edhe kanë fëmijë që shpesh herë frut dashurisë tyre që shpesh herë i tregojnë në rrjetet sociale dhe ndryshe ne kemi cilësuar si 5 baballarët më seksi të showbiz-it. Ju gjykoni vetë se kush është ai më interesanti, më atraktivi e të tjerë të tjerë. I shohim pak, ju hedhim një sy edhe i dallojmë kështu 1, 2, 3, 4, 5. Së pari është ai më i përfolur i qenë fillesat kur e morën vesh kishte vajzë që relativisht ishte në moshë të herët, është Noizi dhe vajza e tij që është shumë po shumë e bukur. Për të kaluar tek Blero dhe Tara, që ne shohim shpesh edhe në Instagramin e Blerës, po edhe në Instagramin e ish bashkëshortes së tij Teutës, ku janë me vërtet edhe Tara është një vajzë shumë e bukur. Balerini, prima balerini i teatrit Gerd Vaso edhe djali i tij nuk mungojnë fotot të shumta të tyre në Instagram. Gerdi ne dim tani me që është një ndër çunat me trupin më të bukur në showbiz. Për të kaluar tek një tjetër që reklamon trupin, tatuazhe dhe gjithçka, dhe njëri shumë interesant dhe i këndshëm që është Roberti Norës, ne edhe thrasim edhe Rene, vajza e tyre, për ta mbyllur me kantautorin më të preferuar shqiptar që është Alban Skënderaj dhe me vajzën e tij të vogël që nuk ka bërë akoma një vjeç apo i ka bërë një vjeç, nuk e di tamam, por kjo ka qenë një foto që ka bërë xhiro në rrjetet sociale për të mos thënë para në llojin e saj që ka postuar edhe vetë Alban Skënderaj, i cili blen të kësohet në momentin që ne flasim është në vend të parë në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, kështu që bravo për këtë dhe ju që keni votuar në tv.com/top 10. Një këngë e cila ka munguar këto ditë në chartin muzikor të javës është produksioni i turit, Nokia vjetër, shumë nostalgjik dhe i bukur, ju mund ta votoni këtë për ta rikthyer në chartin muzikor, ne e dëgjojmë tani. Wow, shumë seriozisht e bërë tani. Okej, jemi tek pjesa ku ne bëjmë një parakalim tek programacioni, ndryshe tek gjëra që do të vinë në pjesën e mbetur të ditës, janë gjëra shumë të këndshme dhe të lezetshme. Duke nisur nga tani, sa të mbaroj një mos harroni të komentoni në temën që ne do të postojmë në 17:00, praktikisht sa po të mbaroj FunDay dhe një ndërhyrje na ndan nga përshëndetja jon finale. Në 18:00 do të vi krip dhe piper. Nuk e di çfarë se kam përgatitur çunat për ju për ditën e sotme, është Arfi dhe Ingrid Xhaja presin në kuzhinën e tyre për t'ju demonstruar një tjetër gatim që të jetë kaq interesante i këndë që ta bënë dhe shpisë dashuria vjen nga stomaku. Pastaj edicioni informativ do të vinë në 18:30, 30 minuta pasi të mbaroni me Arfin dhe me Ingridin. Është Iliri ai që ju informon rreth gjithçka e çfarë ka ndodhur vërdall. Mos harroni dhe takimin e radhës me çunat më simpatik që mund të keni parë në gjithë botën, Shudi dhe Mateo me trejat, një episod i radhës i trejat ku do të flasin në mënyrën e tyre për shumë çka, për mos thënë për gjithçka në 19:00. Një episod tjetër i Tekun me Ariorion do të vinë në 8 të darkës dhe në orën 9 të darkës është një tjetër film, sigurisht ne ju e dini tani më, edhe kjo një tjetër traditë, nga hëna të premten e sillim filma në orën 9 të darkës, edhe është më mirë një film se sa të rrollatesh 2 orë duke gjetë parkim, për shembull, është shumë e vështirë të gjesh parkim ditët e fundit. Sia, ne ndryshe e gjykojmë dhe quajmë si great kohët e fundit. Po merr vëmendje principale fakti që nuk po fshihet më dhe shohin pa ato maskat e saj në performanca apo edhe në për aeroporte. Gjithsesi një gjë e sigurt çdo këngë e saj është great, sikundur edhe kjo radhës The Greatest. Okej, ne jemi në fund për ditën e sotme, që i bie kështu si pa kuptuar mbaruam edhe për sot, hiku dhe kjo e mërkur, na pret një enjte, pastaj një e premte, pastaj një fundjavë që do të jetë e gjitha periudhën, ne do të rikthehemi të hënën, kështu që mos u shqetësoni. Në rast se ndos t'ju marrë malli, gjithsesi ne kemi një alternativë si mund të qëndrojmë non-stop me njëri tjetrin, që është ajo rrjeteve sociale, është e sigurt dhe mos gëzoj njëri që nuk merret me rrjetet sociale, të gjithë me rrjetet sociale, kështu që kjo është arsye pse ne vim gjithmonë në emrin Tv Albania në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.com. Mos googloni më ishte dashurin çka ka bërë ku është një histori e mbaruar, por na googloni neve për të marrë kështu pozitivitet në gjithçka që ju servirin në rrjetet sociale. Për të fundit herë do të bëj edhe ftesën për të votuar këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.com/top 10. Gjithë këngën tuaj që doni më shumë, për këtë javë vazhdon të jetë për 2 javësh në vend të parë Alban Skënderaj dhe dalluar me 1000 premtime, të shohim a do të përmbyset rezultati, kush do të jetë në vend të parë të zbulojmë të premten. Deri më atëherë keni kohë për të votuar këngën tuaj të preferuar. Qëndroni me gjithë programacionin e këndshëm të Tv Albania në pjesën e mbetur të ditës, por gjithë ju që srollathini me makinë andej këtej, kemi zgjidhjen tjetër 105.7 radio ku ju shoqëron muzika më e mirë. Miru pafshim kështu, dhuroni dashuri, takojmë nesër.